Tani unë ju falenderit të prezentuar dhe me një nga figurat e folklorit shqiptar dhe të bregut. Pavlo Bala i dëgjuar, po si mi takuar bashkë? Isha një nga vallëtarët e bregut të Ashtu më kishin vlerësuar, nuk dua të mburem. E thonë të Dhe sot shikojmë që keni shtruar tavolinë këtu, nuk e di çfarë keni. Kam një gëzimin tim, Jam djalë. filloj djalin e vogël të familjes time. Të trashëgohet Pavlo Bala. Ju faleminderit E shumë. nëse kemi kohë, do vimi 5 minutësh të marrim pak zërin e mrekullueshëm këngën edhe trokitjen e dollive që bëri këtu. Patjetër, jemi shumë të kënaqur për pjesëmarrjen tuaj. Do që ndrojmë, vetëm do marrim pak. Jemi shumë të gëzuar Dhe këtu gjejmë dhe kjo është befasi për mua, më duket që Jo, ishte rasti. nuk pa befasi. edhe për ne është rasti. Erdhëm me Lefter Çipër, mirë. Kemi shoqëruar Lefter Çipër nga Imara deri këtu. Kemi bërë mirë apo s'kemi bërë mirë? Kemi bërë kaq mirë dhe dëshirojmë jo një herë të tjerë, po qindra e mira herë që ta njihni mirë këtë fshatin këtu. Po, Ta njihni mirë po, fshatin. ja diku mos të largohemi pa u takuar pak. Thash erdhëm në Lefter Çipër. Ardon Kreku nga Pilo. Amon Kreku, këngëtar i vjetër, Këngëtar i vjetër i grupit. i viteve 70, Po, i mos grupit gaboj. Pilurit. I grupit Pilurit. E po ja, Me atë këngën tuaj, me atë zërin tuaj të mrekullueshëm. ja shumë i rast. Prandaj jam shumë i lumtur që po të takoj. Edhe një themi për herë të parë nga Malakasta, një tate dhe unë nga Pilurit, të ti palë Labrieni. Na bashkojmë malet. E, na bashkojnë malet. Jetojmë këtu në Pilur, emigracionin se kemi parë, nga këngëtare, vallëtarë, kemi kaluar qobanë, blektorë. Por i sistemi e pratë të gëzuar se jetojmë në fshatin tonë. Vetëm nga mungojnë disa gjëra, ujët, dhe këtë gjate na i bënë përgjysmë mirësi që të na i përfundojnë këtë gjate njëra poshtë atë nga Argëleja që i thonë të na lidhë një marisa. Këtë që amë si balkon të Bregdetit, këtë Pilurin, me klimën që shikoni, me ajerin që shikoni, me gjithë këto mrekullira që po shikoni. Sot akoma jemi më të gëzuar se kemi një davet, fillojmë. Të trashëgohet.